2 prill 1991 shënon 35 vjet nga masakra e fundit e komunizmit në Shqipëri, ku mbetën të vrarë Arben Broci, Bujar Bishnaku, Nazmir Kryeziu dhe Besnik Ceka. Në ceremoninë përkujtimore ishte edhe kryedemokrati Berisha, i cili i cilësoi si martir të votës së lirë. Në këtë kuadër, kur më shumë se sot nuk është aktuale, nuk është më aktuale, më frymëzuese sakrifica e martirëve të 2 prillit, martirëve të votës së lirë. Më tej gjatë fjalës së tij, Berisha nuk i kurseu akuzat për babain e kryeministrit Edi Rama, duke e cilësuar atë pjesë e regjimit komunist. Të dashur miq, 3 vite para se martirët e 2 prillit të flioshin në këtë shesh dhe mbi 87 qytetar të Tiranë, të Shkodrës, të plagosëshin në një masakër të vërtet nga falangat e krimit, Ramiz Alia dhe Kristaq Rama, skulptori kriminal komunist, firmosnin varjen në litar të një poeti, disident dhe varjen në publik, si aktu rrejtje ndaj tij, sepse ai kishte shkruar vargje për Kosovën, sepse ai kishte shkruar vargje për lirit dhe të drejtat e qytetarëve për ditët e tyre. Berisha premtoi se Partia Demokratike do ta çojë deri në fund ëndrrën europiane të 35 viteve më parë. Miqtë e mi, Arben Broci, Bujar Bishnaku, Nazmir Kryeziu, Besnik Ceka, të gjithë studentët e dhjetorit dhe trita asaj gjenerate, kishin një ëndrrën europiane, se do bëjmë çdo sakrificë, se do bëjmë gjithçka, që ëndra e tyre mos vdes kur në Shqipëri, të jetojnë brez pas brezi. Duke bërë edhe një herë thirrje për protestën e 17 prillit, Berisha theksoi se motivi i çdo shqiptari duhet jetë përmbysja e këtij regjimi.